Brenda një periudhe 12 muajsh e Faton Herizit, ishte refuzuar kërkesa që të lirohej me kusht nga ana panelit për lirim me kusht me arsyetimin se ai kishte 15 shkelje disiplinore brenda institucionit të shërbimit korrektues të Kosovës dhe për të gjitha këto shkelje ishte gjetur fajtor, ndër të tjera Herizi ishte arratisur 7 herë nga burgu. Në kohën ku lirimi ishte refuzuar, SHKK kishte vendosur të lejonte ati vizitat gjatë vikendeve. Vendimi i nxjerr nga tre gjyqtarë liston shumë arsye pse Faton Herizi nuk mund të lirohet para kohe, ndërsa përkundër këtij vendimi, SHKK vendosi të liroj në vikende dhe ta transferonte nga burgu Dubravës në burgun e Smrekonicës, i cili funksionon si burg i tipit të hapur, edhe pse zyrtarisht nuk dihet sakt se kur arriti që të arratise Faton Herizi. Ngjarja ishte regjistruar me 6/7/2024 dhe ky veprim ishte i teti në historinë e tij. Faton Herizi kishte bërë kërkesë që për shkak të një pjese të dënimit, të cilin e kishte mbajtur, të lirohej me kusht për pjesën tjetër të dënimit që i kishte mbetur. Një seri veprash penale për të cilat ishte akuzuar Herizi rezulton me një dënim për 25 vitesh në total. Nga të gjitha këto vite Herizi pritet të lirohej nga burgu në janar të vitit 2032. Në dosjen e panelit për lirim me kusht, të cilën ka arritur që ta siguroi kallzo.com, përshkruan në detaj arsyet që pse Herizi nuk plotësonte kriteret për të liruar me kusht në bazë të kërkesës që kishte parashtruar.